Njerëz të kanë lyp shumë komente. A do me kallzu si eri kush je? Jo. A do më lënë anonim? Jo, Do më lënë. Okej, pi nishi deri në 10, mi mashkull gjestet që i bën për ty, sa janë romantik. Nishi është shumë romantik dhe që është dediko. Ah, A okej. je gati? Po. Okej. Kjo është me të pru një buqet madhe me lule. E, i adhuroj lulet, kështu që kisha thonë dë. Dy, okej. Okay. Le nishi për diçka interesant. E, Kështu midis rrugës aty mos me pas komplekse dhe veç me këcu. 7. Shtatë. Okej. S'është nice. S'është nice. Okej. Hajde. O, me ngjezin me ta pru në Ah. shtrat, hej. 5 kisha thënë. Pes. Okej. S'te këthejnë qëtu, me ti vesh kocë. A, pa, O, pa. zot. 3. Tre. Kur e ki ftohtë, më thonë me ta e palthën. 4. Katër, okej. Me ti ly thojt. 8 kisha thënë se se besoj që kish ditë. Je lodh, po doni me shku në shtëpi, këtë mban krah. Nesh, Pa, valla, po, si pa. të mos me shtikla. A je sigur? që do me Ose haj shtinesh? 6. Me ta qel derën. 9. Derën e kerit, mu. Shko, shku me diçka, okej. Hajde. Kur o të roshi me e mishën. 10. Veç. Hajde që në cëllaro e fundit. Okej, nice. Më mulo bashkë, ja nishi.